Shikues të nderuar, jemi rikthyer këtu në studio në pjesën e dytë të emisionit Fakt Plus. Ndoqëm disa kronika që flisnin për zhvillimet e ditës dhe pas blokut të marketingut jemi rikthyer me të ftuarin për sot. Është Selim Pacolli, kandidat për Prishtinën nga Alianca Kosova-Re, e që rezultoi të jetë i treti në këtë radhitje. Mirë se vini, zotri Pacolli. Mirë se vini. Atëherë, si jeni ndarë me këtë fushat, me gjithë të zgjedhje, me rezultate, si mund të nga komentoni? Me fushatën, besoj që kemi qenë mirë dhe kemi bërë një fushat të quajë dinjitose, kemi bërë një fushat ndryshe nga kolegët e mi, dhe besoj që ka qenë një fushat e cila është përfol për te i kufive të Kosovës. Në në konsideroj këtë si një sukses, se kam ofrua një alternativë dhe një shemot se si do duhej që të bëheshin fushatat zgjedhore në vendin tonë. Jo të shkëm në një uniform, një shablon e cili është përsëritur se çdo herë. Këtë mund t'i atribuoj njerëzve të shtabit zgjedhor timit, të cilët kanë qenë vërtet kreativ në këtë rrafsh dhe suksesi im direkt derivon edhe nga idetë e tyre kreative. Tjetra është që po ne u radhitëm në vendin e tretë si subjekt politik ose si kandidat në këtë rast, që unë e parti pjesë ndërmuese të votave të tyre të cilat janë dedikua mua si kandidat, dhe në këtë rrafsh unë jem falëndërues për çdo votues i cili votën e vet ja ka besu Selim Pacolli dhe vizionit të Selim Pacolli për Prishtinën. Dhe unë ju them që do të qëndroj besnik atyre votuesve, kudo që jam nesër në çfarë pozitë eventuale që të gjendem, sigurisht që do ta mbroj atë vot me fanatizëm. Por nëse flasim për AKR-n në tërësi, a mund të jetë edhe raditja në komunën e Prishtinës, në kryeqytet, si një sukses i AKR-s, kur dim që nuk ka qenë, personalisht nuk keni qenë një figurë shumë e konsumuar politike këtu në vend? Unë nuk kam qenë figurë e konsumuar politike, isha i kandiduar ka subjekti im politik dhe unë zora në minutat e fundit, thua se sigur të isha një zhal, ta që ishtë. Nuk e kam prit të ndrejtë një sukses të tilë, mirë po ne bëm punën dhe u shpërbly me votën të më të drejtën, sigurisht atë ja atriboj jo dhe subjektit një politik, se është e pashmangshme që unë sot të thoja disi ndryshe, mirë edhe pse kam qeni kandiduar, pa ndo një aktivitet timin në mërënda subjekti politik, mirë po kemi arritë që zbashkë dhe me ndihme në strukturove të partijës të korën këtë sukses. Ishit gjatë fushatës, ishit një menager, ashtu si që ishte dhe slogani juaj, ndërsa tani, jeni dhe në politik, jeni një politikan, qëfar do të bëni pas gjetjive? Ndoshta do të quja fatmirësirë që nuk jam politikan. Isha menager dhe do të ngeli akoma menager dhe akoma unë insistoj që qytetit tonë dhe gjitho qytetit të Kosovës, komunat ku dhe që janë, i nëvëjitë njerës të cilët menagjojnë me pasurin e komunës dhe të qytetit të tyre. Kur flasën në këtë ras me pasurin, në përfshi të gjitha atributet e cilat i takojnë një kryo qytetit, qoftë popullata, qoftë pasuria saj, e lëshme apo e palëshme, duhet të trajtohet si e jotja. Si e jotja, në kupton, ta ruash, ta kultivash, si kur atë që e ndjenë më të miren për vetën tonë, për familjën dhe fëmijët e to. Dhe unë kështu besoj që mund të arrim sukseses. Nëse i qasim i ndryshe që unë jam vetëm një figurë politike dhe atë do të punoj vetëm për të ngrit imazhin apo karjerën time politike, unë besoj që është e pamundur të vijë deri te suksesi ose mbrojtja e interesave të qytetarëve të saj. Dhe kjo është aja që unë pretendoj që i nëvojitet komunës tonë menager të cilët qeverisin drejt dhe menagjojnë drejt me komunën. Do të Pacolli tashmë që dihet kryeqytetit do të jetë njëra ndër komunat që do të kemi dhe raundin e dytë balotazhin. Ajo çfarë na intereson gjithve është të dim se nga do të jetë kohja e AKR-s. Kë do të mbështet? Unë fillimisht do të mbështesja iniciativën e zonjës me iku emri saj në momentalisht drejtoreshës të KQZ-s, Valdete Daka, të rrugë të barba, që balotazhit eliminohet si mundësi zgjedhjeve. Përse në të zgjedhje nuk do të eliminohet?
Spok, mirë, ne do të vazhdojmë kështu se që mirë, spok, kjo fenomen është i tepërt edhe për gjepin e shtetit tonë, edhe për gjepin e komunave tonë, mirë, po kjo është edhe një mundësi e mirë, po t'jo dhenë hapsirë kalkulimeve të ndryshme vetëm për ta mund një subjekt politik, dhe nëse është fitus vetëm për ta mund atë. Këto janë kalkulimet të tila, dhe nuk janë kalkulimet të cilat i ofrojnë qytetarve një alternativ të mirë zgjedhore. Qytetarët në këtë rrashtë kanë zgjedhë fitusin, dhe dihet kush është fitusi. Unë flasë me numrat. Tash, unë nuk jam politikan, jam një menager. Dhe në cilësinë e menagerit, dhe kush do qoftë, ai e shef vetëm kalkulimet matematikore. Kalkulimet matematikore sot e nxjerrin zotin Shpendameti fitus. Dhe në këtë rrafsh unë flas që pse ne duhet kemi edhe një palë zgjedhje të tjera vetëm për të rrezuar Shpendin tani bën. Nuk bën për të ofruar alternativë qytetarëve të Prishtinës. Mirë, po këto janë ekskluzivisht për të dhënë mundësi kalkulimeve konspirative për të rrezuar një subjekt caktuar politik. Dhe si të tilla unë besoj nuk nxjerrin suksese, nuk nxjerrin alternativat. Mira, mirë, po japin shans konspiracioneve. Dhe kjo do duhej që zonja Doka të vazhdoj insistimin e saj dhe balotazhet duhet të eliminohen në nivellet lokale. Dhe nëse flasim për AKR-n, mund të bëhet pjesë e këtyre konspiracioneve? Unë, dëgjoj, tash jemi në një rrafsh të tillë. Është e pashmangshme të mos jesh pjesë e tyre. Është e pashmangshme. Këto për planin e situatës. Them të drejtën, nuk kam vendosur akoma. Ekzistojnë thjesht konsultime ta quaj të niveleve më të ulta të subjektit politik, miqësisë, të njerëzve të cilët kanë ndonjë kontakt të caktuar me partitë të tjera, mirë po direkt nuk kam ndonjë bisedë qoftë me kompin e zotit Ahmet apo me kompin e zotit Abrashi, në këtë rast mirë po insistimet e mia janë eventualisht nëse vim deri te një mundësi e uljes në tavolin për biseda të qeverisë së përbashkët me qytetin ton, e imi është e vetmja kërkesë, implementimi i programit tim elektoral. Ai është vizioni për Prishtinën. Kjo është mund të jetë edhe një kusht për partitë. Edhe një kusht, kjo është kusht kryesor që duhet bëhet implementimi. Jo 100%, spoko vizioni me cilën në shofë ndryshimin e Prishtinë. Por të tërpacullim, me cilën nga partitë mund t'jeni më të përafërta? Si AKR? Si AKR, nëse me pyet mua, nuk kam ndonjë preferencë, si Selim Pacolli, kam preferencë dhe mija, sigurisht, ato dhe janë të mija të personale, mirë po si subjekt politik, unë normal është dhe unë duhet të në këtë rrafsh të shihja interesat e subjektit politik. Jo të Selim Pacolli, një subjektin politik. Pra do të vendosë subjekti politik për një marveshje mes dy partive? Sigurisht, edhe unë do ta mirëpres një marveshje të tillë, sigurisht se jam në vija të subjektit në politik, momentalisht. Por a do të merren dhe preferencat tua për pas? Nuk do të insistoj. Cilat janë preferencat tua, zotri Pacolli? Janë të mija, edhe jesin të mija. Akoma nuk i keni bërë publike? Jo, të më drejtë e mirë, po janë idealet të cilat më japin një indikacion që ta mbështes njërin apo tjetrin në idealet e mia, të cilat besoj se akoma janë të gjalla në njërin nga këto subjekte politike. Kur mund të ketë zotri Pacolli ndonjë takim ose ndonjë dritë jeshile për të bërë takime me këto të partijë? Nëse flasim që më 19 nëntori kemi zgjedhjet e balotazhit, sigurisht që zgjedhjet janë një javë ishin, nëse nuk gaboj, pa fushat zgjedhore, që i bie dikun deri me datën 10 nëntor që të arrihet çdo marrëveshje. Do të data 10 nëntor mund të jetë njëra aftë. Aty janë finalet kohore, janë që sigurisht duhet të merren vesh eventualisht nëse gjen ndonjë gjë përbashkët në këtë rast. Po sigurisht tash thotë me këto janë mundësi konspirative kush me kënë dhe si pazare hesapi. Janë pazare. Zotri Pacolli, nëse mund tjetë AKR në një qeverisjet përbashkët, në njërë nga këto dy parti politike dhe pse kemi parë që AKR në gjatë këtyre rrethanave të fundit politike, ishte ndikuese në skenën politike dhe mund tjetë edhe në Komunën e Prishtinës. Cilat mund tjenë ato digastere që AKR do t'i udhëheqte ose do të preferante t'i udhëheqte në Komunën e Prishtinës për diçka që mund të quhet më emergjente ndoshta? AKR-ja është tregua në vazhdimësi si një subjekt politik i cili në momentet kruciale të vendit është ofruar si alternativë për zgjidhjen e problemeve.
dhe ngërçeve politike të cilat kanë qenë çdo herë, sepse jemi parti liberale dhe si të tillë normal që janë vizionet e tona që mos të ofrojmë kriza dhe mirë po të ofrojmë alternativa. Në këtë rast, unë nuk do të kisha ndonjë preferencë për drejtoritë mbrana kuvendit komunal të Prishtinës, mirë po janë sigurisht ato të cilët do t'i ofronin më shumë zgjidhje qytetarëve të saj dhe aty ku do të ishte mundur implementimi i programit tonë. Kjo do të duhet të kërkohet nga subjekti jim politik. Zërpacodhim të flasim në tërsi për AKR-n, kemi parë që edhe një kandidat nga AKR-n në këtë rast, zotri Batiri, në Komunën Mitrovicës, do tjetë pjesë e balotazhit për këtë komunë. A ka qenë një humbje e AKR-s në Mitrovicë? Jo, me që nuk është një fitore jo, pa balotazh? Pa balotazh... Apo është vështirë të arrijën fitore? Mitrovica, aty kun, pa dasht të jam do një konotacion tjetër, mirë po kanë filluar qytetarët të vedisohen dhe të kërkojnë alternativa. Dhe të thotë, mbështetja masive e një kandidati ose një programi ose një personi i cili i pri një subjekti politik, të në këtë rash, unë nuk e qua si shumë të shëndetshëm. Se nuk kanë kërku shumë alternativa, mirë po ka qenë invadim direkt të një personalitet i caktuar ose të një subjekt tjetër politik. Në këtë rast ne kemi shumë komuna, si është Gjakova, si është edhe Mitrovica në këtë rast, po është edhe Prishtina, që qytetarëve i jepet alternativë më madhe për zgjedhjes programore. Edhe Mitrovica ka pas një rast të tillë, të mirë që kanë zgjedhur alternativën për qytetarët. Dhe jo të bëjmë votat për kryetarin ose për subjektin politik në këtë rast. Dhe Mitrovica, unë nuk do ta quaja si defanziv të zotit Batiri, mirë po ka pas ngritje edhe të elektoratit, ka pas ngritje edhe të cilësisë të tina si alternativë e mirë që ka qenë për Mitrovicën dhe ka qenë një kryetari i cili unë konsideroj, tëm drejtën, prapo e tëm atë fjallën që nuk du t'i bëj të luaj rolin e avokatit e zotit Batiri, mirë po zotit Batiri ka tregu sukses në komunën e vetë. Janë të shumë të projekte dhe cilat janë të prekshme, dhe unë besoj që prapë qytetarët e Mitrovicës do t'japin edhe një rast që zoti Batiri të përfundon projektet e cilat i ka fillu për Mitrovicën që janë të mira, janë të shumëta dhe janë sigurisht projektet e cilat do të kenë input në zhvillimin ekonomik dhe në ofrimin e vendeve të rria të punës. Se për një mandat është e pamundur të zgjidhen të gjitha problemet, të mbrana një mandat të bësh vetëm me sanimin e gjendes të cilën ti e pranon nga kryetari paraprak ose nga administrata paraprake. Në këtë rrafsh, zoti Batiri ka fillu tek në vitin e tretë e qeverisë së tij implementimin e programit të tij. Hapin e vendeve të punës, dihet që janë disa fabrika që janë hapa atje, aq sa ka mund të punësohen aty, unë do të thotë që do të mund të punësohen 20.000, 30.000, 50.000 vetë, ose 100.000 njerëz të ose 200.000 të cilët kishme shifra marramendse pa asnjë mbrojtje. Pa asë një mbrojtje të quje faktike në bazë të dokumentacionës se si do duhet të vinte deri të aty vendet të punës të keni pasë në për nivele qëndrore. Dhe unë në këdi si mund t'ju besuhet këtyre premtimeve. Nëse unë them sot që në Prishtinë do t'ju ofroj 500.000 vendet punës, sigurisht deri dikush atje thotë për mirë, për t'i zotë një dhe për. Ka, ma thujtë, vetëmen alternativës si do t'arishë aty. Dhe këto janë pa kalkulime. Janë blofe ose balona elektoral të quaj kështu, dhe zotit Batiri nuk i ka pas ato. Mirë po kë është duke shkua në mënyrë kontinuele për të zbatimin e programit të ti. Dhe inovitet ko. Agim Batirit inovitet edhe një mandat. Që të tregon vetën se Agim Batiri është e vetëmja zgjidhe sot për sot për Mitrovicën. Zotri Bacolli, nëse flasim për marveshjet, që ishim duke polur dhe pak më parë për Komunën e Prishtinës, a mund të kenë ndonjë ndërlidhje me atë të Komunës së Mitrovicës? Jo, nuk do të kenë pazone. Ndonjë lloj mbështetje për zotrin Batiri që njëkohësisht të ketë një lloj mbështetje për dikë tjetër në Prishtinë? Unë ju garantoj, Selim Bacolli nuk do të futet në aranzhmonet e tilla të pazarave të tilla. Unë do ta dëmtoja direkt, do ta dëmtoja besueshmërin e elektoratit të Selim Bacollit i cili e ka besu vizionin tim. Unë nuk do të futem... Por partitë ndoshta mund të kenë do një loj bashkëpunimi ose marveshje? Jo, nuk do të ketë. Nuk do të ketë? Nuk do të ketë. Jam i sigurt që nuk do të ketë. Zotri Bacolli, nëse kthehemi pak tek fushata zgjedhore,
dhe ju na përmendët pa kohë më parë që shtabi ishte marrë intensivisht në fushatën zgjedhore. Ishte një fushatë kreative, nëse mund themi, dhe shumë për tirën në sy të gjithë shtetarëve. Kush është përkujdesur saksisht për këtë fushatë? Është shtabi zgjedhor. Janë ekipe, janë student, të cilët studiojnë në botën perëndimore, janë disa nga ta, janë 14 njerëz, të cilët kanë ardhur për të më mbështet me kreativitetet e tyre. Ata janë pjesë e disa kompanive ndërkombëtare të PR-it që punojnë dhe kanë qenë pjesë e imja të drejtën. Disa për tyre, një 2-3 kanë qenë vullnetarë. Në momentin kur unë kam dalë në skenë si kandidati më shumë për Prishtinën, unë kanë shkruajtë dhe të zëtë pacodhin e do t'jeshim krenarë nëse në afro mundësin që t'jemi pjesë e shtabit të zgjedhur tonin, ta udheqim direkt pjesën kreative të fushatës, dhe më nëmar ka qenë emisarën për mu, dhe nësojët e sajna unë e kam konstruktu dhe programin tim, ku dhjetë që kryesisht ju kam drejtu e të rive të Prishtinës, që t'ju ofrojmë një alternativë, t'ju ofrojmë një mundësi më të mirë për jetë të tyre, kur dhjetë që sot në fund të studimeve të tyre, ata duhet t'i drejtojnë dhe një kafeteria në Prishtinë që gjeni vend punë dhe jo dikon tjetër të sistemohen ata njerëz. T'ju ofrohet një mundësi, t'ju ofrohet një mundësi e krijimit të bizneseve të tyre, të dijeve të tyre, të start-upeve të tyre, po unë uroj se kjo gjë është cekë dhe nga kolegët e mirë të mbrenda të gjithëve që këta spaku të jenë besnik, ai cili e fiton. Besnik programeve të tyre, se dikush u ka besu programeve të tyre, alternativës të tyre dhe janë votuar. Dhe unë uroj që këta mos t'ja këtejnë shpinën të rive të Prishtinës, po t'i këtejnë sytën ka të rive të Prishtinës, se janë e vetëmja vlerë që ne sot mund të mburëmi me të para botës civilizuar. Ne mund të mburëmi me rinin tonë, dhe atë duhet t'a kemi si aset kërësuar para botës civilizuar. Ne kemi këtë dhe duhet t'a materializojnë. Zotri Bacolli, besoj që pjesë elektoratit të ndë janë edhe të rinë dhe elektoratit që keni bërë në këtë fushatë dhe në këtë zgjedhje që morët votat që tjeni të tretët në raditje. Por duke marë për bazë deklarimet tuaja që thoni që duhet tjetë shpendametin e këtëra sfituës dhe të heqet balutajë, a më ndoni që elektorati juaj do të kaloj të shpendametin e këtë rast? Duke thënë që... Nuk e thash që duhet të jetë shpendameti, se shpendameti është fitus. Por, falem në tërsi. Unë e referohem, t'lutën, se nuk duhet, se dukësh mund të merë të që po bëjë unë këtu fushat për shpendameti, në asë të mënyrë. Po, Selim Pacolli, flasë, gjithë herë, flasë në cilësin e numrave që i shofë, në tavëlinë. Por, në të rrasë nëse flasim për Prishtinën... Këtu, kur flasë për Prishtinën, faktikisht me 25% dhe zotë Ahmeti, i cili në ka mujtë gjithve. Ju kam. Ka mujtë. Ata është të vërtit që në ka mujtë. Ta mund të mendoj që... A ka alternativ tjetër? Unë nuk shofë. Zotri Pacolli. Sigur që jo. A mund të mendoj ta një elektorati juaj që... Ju. Me që Pacolli me ndën kështu, ata që e kam preferuar që... Nuk menoj në kjo një Por duke u bazuar të kvalitetit që të regani. Unë ju besoj raporteve të KQZ-s të cilat dalin në opinion. Kush ikon numrat, ajo fitusi vlojdoshën. Kush jap gola ma shumë. Pra mund tjetë kjo një thirje për elektoratin së Tri Pacolli. Si? A mund tjetë kjo një thirje, mund të kuptohet si thirje nga elektorati juaj, që ti besojnë rezultateve të KQZ-s. Deri sa unë nuk e marë flamurin tim e ti bashkangjitin, cili do atyre djemve të cilat sot janë në balotajë, unë nuk do të besoja faktikisht që kjo mund të jetë orientim elektoratit. Në asnjë mënyrë, jo. Dhe po, në fakt, unë flasë në cilësinë e menaxherëve, flasë në cilësinë e njerëzve të cilë kalkulojnë me matematika, dhe jo me blofe politike. Unë kalkulojnë me matematikë. Numrat kështu thonë sot. Mirë po, nëse nesër, ullim dhe bisedojmë, janë disa kushtet të mijat. Tash është programi, është ekipa kush do t'a implementon atë, marja e opinionit elektorat timit, në gjimë njërë se të komunikojmë me ta, që në asni mënyrë unë nuk do të bëj marveshët, nuk do të vë firmen timin bi asni kontrat, kur fas kontrat, jo një marveshët kafeterishë, po një kontrat e cila nëshkruhet, vëlloset dhe bartën përgjësit e të dy palëve, që aj program duhet të implementohet 100% mërana ati mandatit. Unë nuk du të futi një preambull në atë kontrat e cila them, se unë e shohë ndërtimin e Prishtinës mërënda vizionit tim 50 vjeqarë. A është të pa mundër të futët mërënda një mandatit 4 vjeqarë, se është një vizion. Mirë po, ato të cilat mund të implementohen mërënda 4 viteve, nuk levizi 1 mm nëse aja nuk implementohet.
Dhe kjo është kontrata e cila bëhet, është kontratë. Mirë pas se themi ne, hajde ulmi edhe pim një gotë ujë dikon edhe tash merrem me vesh aty se do të çevrisim bashkë jo. Unë nuk jam atyre marrëveshjeve. Dhe si e till, unë pavarësisht preferencave, unë nuk i bëj këtij elektoratit që duhet të dalë të mbështet asnjë plan program tjetër, unë prap qëndroj mbas asaj na. Asnjëri, as tjetri nuk kanë program i cili i ofron vizion Prishtinës. Nuk kanë program i cili e rregullon mirëqenien e qytetarëve të Prishtinës. Nuk kanë program i cili i eliminon pengesat kaotike në qytetin tonë urbanistike. Nuk kanë program i cili rehabiliton shoqërinë ta quajë të shtyrë në mosh që kemi në pensionistët ose kategorinë njerëzish. Nuk kanë program i cili i ofron zgjidhje të rive të Prishtinës. Janë të shumë të pike që nuk i shof tjesht në programet e tyre. Janë të shkruara, mirë po nuk janë të implementushme, ashtu si që këta pretendojnë. Dhe këto janë vijat të cilat neve në ndojnë. Ata mund tjenë djetë mirë, mund tjenë subjektit mirë politike, po vizionet për Prishtinën janë të kufizuara. A mund tjenë menager të mirë? He, u shëndruan në menager. Gjatë fushatës që ishmi, u futen në gorë si politikanë, dhe në fund u shëndruan menaxher. Dhe cilin do që ndëgjoja në për debatet e ndryshme, unë jam menaxher, kam menaxhu këtë. Unë jam menaxher se kam menaxhu këtë dhe unë do ta menaxhoj. Dhe u thash shoqër. Inshallah më do ta shëndruan në menaxher se inovitin qytetit si menaxher, po jo si politikan. Politikant nuk ofrojnë alternativa. Ata ofrojnë ta quajë më shumë idetë e tyre, mirë po janë të paimplementueshme. Dhe menaxherët ofrojnë vetëm vizionet të cilat janë të implementueshme dhe të cilat bartën e vete përgjësit. Kjo është. Zotri Pacolli, ishte knatësi, faleminderit që ishte në faktës. Knatësi, Jona, faleminderit shumë dhe publikisht, jo falenderoj për 30 ditë fushatës tonë ishet krah nesh, që ishme shumë kandidat, vetëm për Prishtinë kemi qenë 8. Dhe gjetët mundësin, gjetët hapsirë që të nëmë bështesni të gjithve dhe programet e tona të arrinë deri te qytetari i fundit i Prishtinës, që shohin ata, të ofrojë na mundësi dhe unë besoj që ju kështu do të vazhdoni, çdo herë do uroj që ju të festoni 1000 vjetorin e ekzistencës të këtij televizioni. Faleminderit shumë zotë Pacolli. Shumë faleminderit. Shikues të nderuar, faleminderit që na ndoqët. Kishim intervistën në pjesën e dytë me zotrin Selim Pacolli, kandidati i AKR-s për Prishtinën. Ne do të takohemi bashkë nesër, mirëmbëjtje deri atëherë. Faleminderit shumë.